lidhja farefisnore është mëshirë dhe ne duhet mendojmë për ta. Nëse kemi nevojë, nëse kemi i kemi plotësuar nevojat tona dhe tepron diçka, atëherë këtë tepric ta harxojmë për të mbuluar nevojat e njerëzve të fisit, kështu na këshillon Islami. Dikush për shembull ka prestigj, ka pozitë. Nuk duhet ta mbajmë veten lart dhe të mos u bëjmë një njerëz të fisit. Përpiqet që prestigjin apo postin, pozitën që ka, ta shfrytëzojnë dobit njerëzve të fisit, sa ata kanë përparësi. Kjo nuk do të thotë që më u bë padrejti të tjerëve. Jo. Prestigji, posti dhe pozita nuk duhet bëhet, domethënë, për të privilegjuar njerëz të fisit dhe për të privuar të tjerët. Por mund shfrytëzohet në për të bërë dobi, për të bërë mirë njerëz të fisit pa ngrënë të drejtën e tjerëve, pa u bë padrejti të tjerëve, që të mos keq kuptohemi fjalë në këtë pjesë. Mos hymë në nepotizm, nuk është ky qëllimi. Qëllimi është njëri që ka pozitë, të përpiqet të bëjë mirë njerëzve të fisit të tij, po pa shkelur të drejtat e tjerëve. E dyta, të bëjë mirë me aftësitë dhe fuqitë fizike. Një njeri i fisit, për shembull, është i dobët, nuk është i aftë të mbajë diçka, nuk është i aftë me bë një punë. Të përkujdesesh për të ta ndihmosh atë, ta ndihmosh fizikisht, nëse e ke këtë mundësi. Dhe ndihma fizike, domethënë, përfshin shumë gjëra, është qartësisht, është e qartë, është e kuptueshme. E treta është ndihma financiare. Kur njëri i fisit ka nevojë financiare, atëherë ne duhet i përgjigjemi, duhet i gjendemi pranë me sa mundësi të kemi. Probleme shëndetësore, mund të ketë probleme ekonomike, mund të ketë një borxh, mund të ketë një hall, duhet që të gjendemi pranë sipas mundësisë.